që mos duket se i mbylli dyrt para kohë në bisedimet me vëllim, po then, hipotetikisht. E shala nuk bohën, e marvesh, për frontin, dalim me vëllim, unë do t'i mundi ata vetë. Ju do e mundi, zotri Kasami, në të tofë? Komplet me i zetë, me, nuk funksionon kja, ju lutem, një vjetë bëdi, sot të mund jam bëpozit. Biljali... E keni qëllimin vetëm në tetov? Jo, jo, gjithkund, ata do të kalen më keqë se PDSH-ja. Se këtë janë fakte të fuqishme që nuk mund t'i eliminojnë. Ju lutem, Biljali, para 3 vjetë gjysë, Bartës, ishte i zhdukun, Bartës i listës LSDM-s. Dhe para 2 vjetë më shumë, a dhe njësin është rezultatin të tofë vëmërojë lësë dhe më, 7.500 votë, dhe kjurët këta janë votat që, dhe të shkur e she këtë efekt të kësaj politike, shumë i bindon se rezultatit do tjetë krejtësisht ndryshë. Në gjënë, dignitetin politik nuk do të thotë pak gëbushmëri, s'ka njeri që zgabonë. Dignitetit do të që të përgjigjesh edhe kur jenë pozit keqë. Po mirë, a nuk është absurd? Nëse juve, si drejtuus, i thot gazetari e atë kryqin edhe ju të shkjo mund duket fjale ofenduse përsështë zgërdhindje do të përgjigjesh në atë pytje që të bën opinion. A di njësa pytje tu e musëm kombinojnë sonte. 80% punë, detyre, etika e punës, dhe i prapi thotë, zëtëni, kërsti, a i prapën, e zgërdhinjë. Unë mendoj se detyre dhe të jepë përgjigjën e merituar. A është mirë, pëse dhe të fitoj bëdhjë? Heqës është.